Ja, ku jemi rikthyer në pjesën e dytë të gatimit, në recetën e dytë, për cilën do të kemi qofte, qofte ndryshe, qofte tradite, sipas Albanës. Qofte Anadolli. Anadolli. Qofte Anadolli. Turqit shuar Turke, shumë, pra. Shumë për gatimet e tyre të mishit, sidomos për qoftet. Dhe çfarë është shtesa e tyre që bëjnë, që ne në përgjithsi normalisht e ka hyrë, por është soda. Shtimi i sodës tek mishi. Për çfarë arsye? Shërben për zbutjen e mishit, për ruajtjen e mishit, goxha mirë, për zbutjen dhe kur ne duam ta ruajmë për disa orë, ta ka një efekt shumë shumë të mirë soda. Ne kemi përdorur dhe uthullën. Edhe uthullën. Sot është, domethënë, turku vërtet e përdor sodën. Po. Dhe këtë unë kam ndeshur në punën time. Dhe të them të drejtën, në ato fillime nuk ka qenë sepse mua më kanë thënë, por është ajo receta që vazhdimisht në kuzhinë dhe si në çdo lloj pune, përvoja, eksperjenca bën që ti të mësosh. Pra unë të eksperimentosh. E kam parë, e kam marrë, e kam rëmbyer. E më pas, normalisht që edhe thuat, në momentin që kupton që ti e ke marrë atë... Në momentin që shion diçka dhe ku shkon restorant, që ty të shion diçka dhe do që ta realizosh, me 2-3 pyetje, shef si është realizuar receta dhe atë pastaj e kombinon. Kjo që ndron, por asnjë shef nuk e jep armën e vet, sidomos në një ose në dy produkte, në erza klasën, sepse produkti kuptohet. Ato që bën diferenca. Normalisht, është diferenca, sepse duhet të mendoni që ato shefa kanë shumë vite që punojnë dhe kanë investuar për... Kanë investuar dhe kanë provuar, eksperimentuar erë pas ere derisa të dalin pra, të kuptohet. Pra, çfarë na duhet? Çfarë na duhet? Na duhet mish i grirë, normalisht kur themi qofte, normalisht është mish i grirë. Është qepa, nuk ka vendosur hudhër fare, veza, kripa, djath i grirë ka shkavall, niseshte është pëllyërje në... Si punë atyre kotoletave, niseshja dhe veza, sidomos që unë tani për i bëj ndarjen, si tek puna e fëmijëve që një dhe një bëjnë dy, fillojmë edhe bëjmë ndarjet racionale, kripa mua më duhet, dhe tek sodën që unë e përdor të mishi i grirë. Ja pra ku vendos mishin e grirë, kripën, soda, piper në nëgjik. Në nëgjik u mamë duhet i thate, kemi thënë disa herë që në nëgjik u lëshon në aromën e ti dhe shien kur është i thate. Nuk më duhet e freskët, që temi sa të përtyesën të remik që a i në nëgjiku kur dhe unë kam vendosur tek supat e shikoni që nga nëzitsia fillon edhe nëzihet. Dhe shpesh e fësyri, po tjeni diku dhe thot që është ndënjur, por prandaj dhe ne shmangën dhe vendosim të thatën. Në vënd të galetës, ju mund të përdoni bukën. Shpesh e ne themi jo buka me qumësht. Buka, buk me ujës, nuk e keni bukën, bukën e thatë, vendosin në blender. Shumë i përdojrë dhe bukën e thatë fare, pa e njomur. Shumë, shumë mirë. Sepse, veza, lëshon lëngjët e veta. Normalisht që edhe mishi i grirë, kur ne nuk e lëmë në të kulloj. Lëngjët e veta, imagjimisht të më dhe bukën. Vazhdimisht kam parë disa nëna, në respekt të nënave të gjysheve, që e lanin mishin dhe e lëngjët të kulloj. Pra, a i gjak, a i është i duhur. A i është i duhur, sepse jep edhe atë shia. Nuk flasim gjakun që sa e marim dhe nuk maturohet dhe nuk bën firo. Po, të pjesin e mishin, tu si që kemi kështu, nuk lahet. Po, nuk lahet mishin grirë. Vendosim qepën, një kokër qep, galetë që sërishën do të vendosë dhe të shparë. Të kisha kripën nuk tu, se mos i hetë dyherë kripë. Nuk lahet dhe, po jo dhe kripë. Nuk lahet dhe nuk shkrihet në ujtën zetë nëse ne kemi... Nuk mblidhet, qoftja nuk mblidhet. Nuk e kemi nëzirë më herët, pra nëse kemi në ngrirë, e mishin e grirë dhe duam që ta gatuajmë si recet, edhe një ekspert që kishim tëftuar, javën që shkoj, e mësoj që mënyra më e mirë për të shkrirë mishin është të nëzirim një ditë më përpara, në frigorifer të ke freskëta, dhe më pas të gatuajmë. Si që është procesi para, ashtu është edhe post, në basë ngrirjes. A, ja, shqisit. Parë dje për i thosha vajzës. Unë nuk e si jam shumë e mirë në parking, themi që si jam e mirë, jo shumë e mirë, po si jam fare e mirë. A ma për i thosha nga ana teorike, sepse ana teorike, dhe gjo ma për i thosha, si që hynë, ashtu duhet të nëzirë është makinën. E do të themi ishi grirë. Pra, qëfar për primi bëjmë temi ishi grirë, temi ishi, qëfar për primi bëjmë për para, që e marim dhe fusëm, atë priti duhet kemi edhe në basë heqës nga frigoriferi. E punoj një herë, sepse kërkon nga gja punim, dhe në pas, unë do të shtoj djathin e grirë.
niki të lutem edhe një tas pak më të madh, sepse unë shoh që nuk e kam sjell. Pak më të madh që ne të bëjmë shkrirjen e nisështes me vezën që unë të kem mundësi që t'i lyej ose një pjatë më të gjerë ose edhe një pjatë më të gjerë niki, si të t'i përmbar. Pra vezën dhe nisështen. Bashkuar me njëra tjetrën. Ja që shtoj dhe djathin e grirë. Pra mua tani nuk më ndimon doreza. Pra para se të skuqen, do të kalojnë të kjo përzira që do të bëjt tani. Të lutem një pirun ose një lup për të bërë një masë homogjene, tek sa bashkojmë vezën edhe nisështën. Ka që madhë, së të... Atere, mere këtë që është më e mirë, edhe do të ndimoj më tepër. Pra, tek sa fillojmë dhe punojmë. Mishin. Normalisht e mirat mirave çfarë është? Është që ne ta lëmë në frigorifer. Të rehatohet, të qetësohet. Të gjithë produktet e erzat të shkrihen me njëra tjetrën. Po t'jap edhe pak ujë pa tjetër, tani do t'a japu në ujin. Okej, për të ndihmuar pak nisështën, besoj. I duhet pak sa. Para se t'i skuqim, qofte do të kalojnë të kjo masë. Të qido në duar. Pra, ajo masë do bëhet... Pra, skuqa normalisht që është me vaj bimor. Ja. E ti përmbledhim tani, u bën gati të dyja masat, përbëjmë një përmbledhje të produkteve, qoftë të Anadolit, këto po gatuajmë në këto momente, në si recetë të dytë, para si kemi përgatitur piten me kungull, e kemi vendosur për të pjekur në furë, tani tek qoftet, kemi këto përbërës, ndoshta i kanë fiksuar dhe i kanë shënuar zonjat, nuk e ditë që mase duhet kë njësese, duhet me holë, ajo, ajo që është, ajo që është, tjeshtë në na duhet që ti lyem paksa. Pra, mirë është që të qëndrojnë qoftet dhe brumi, 400 gram mish i grirë për dorëm, 50 gram djath ka të shkaval, një kokër vez, një qep, 2 lukë gjele një seshte, 2 lukë gjele galet, gjysëm tufe majdanos, një lukë gjele në nëgjik, sot buke, krip piper, qoftet Anadolit, kemi përgati brumin, në një tas kemi përzirë një kokër vez dhe një seshte dhe pak uj, sepse të t'i kalojmë të kjo masa për para skuqes. Ja, pra. Marim edhe një lukë për të orientuar. Mirë është që kjo brumit të qëndroj pak, besoj, për të për të marinuar mishin, për të lëshuar erëzat më te për aromë. Por ne nuk kemi kohë në ti skuqim në moment, në qasë. Para se ti skuqim një lërin të qëndrojnë pak. Pra. Kemi vaj bimor, vaj vegetal, për skuqe. Po të duam ne si masë. Marim një lukë e pak. Një lukë e pak. Të largu e pak nga nxehtësia unë. Pra, kjo lyerja me vezë dhe me nisështë është e veçantë, duke kemi përdorur zakonisht lyerjen ose e pudrosim me miell, po. Pra ja, një lugë e pak. Çfarë? Është sa po ndaj dorës. Pra, edhe... A bëjmë ngjeshjen? Do bëjmë ngjeshja dhe i japim edhe formë. Mund t'i bëjmë më të mëdha, më të vogla, por besoj se duan të mdhaja, faktikisht duan të mdhaja. Po, sepse këto ditë që e gatuan, kështu e kam. Do bëhen pak më petashuqe. Por si fillim, ja, një lugë e gjys. Një lugë e gjys, pa pak, tani nuk është se do të vendose në peshore. Në peshore, çfarë është? Peshore është pasiçeria. Gjithçka e ka të matur, mirë. Kemi sa bëjmë gati brumin, u solla dhe specat. Mire bërë. Kemi recetën tjetër të specave. Teksa. Gjellë, që kemi?
Me që unë vura tigan, që gatuaj mua? Mendoj të kem tigan. Gjell tiganin, në një gatim ja, që përfundon nisë dhe në tiganin. Nisë dhe fillon, baron me këtë gjë. Okay, kjo është shëqyruse e qofteve, apo është më vete? Është më vete, pra me që unë kisha të skuqje sot, dhe keni pa që në përgjësi, unë nuk i përdor skuqjet si gatim. Okay, skuqjim disa qofte, dhe më pas merim me pjesën e zbutjes specave dhe patateve, se fluturon koha. Ja, kjo është masa, pra masa kremoze duhet të qëndroj tek qoftet. Të jetë nga të gjitha anët, të lyer mirë, në pas në skuqe direkt. Të jetë një sy dhe pites. Pasi që kemi dorën me, ta pak temperaturën që të kemi mundësi ta tregojmë dhe të përfunduar. Edhe këtu. Skuqim një pjesë, po i largoj të gjithë pjesën këtu, çka kam këtu në tigan, sepse e merr tigani. E merr. Ja, dhe i heqim këto. Tek vaji që fëmë mund të skuqim këto. E theksoj që duhet skuqa më tepër, e theksoj këtë gjë. Thjesht është rendi i radhës, i punës. Po. Ja, të këtu. Pra, i skuqim në vaj të nga dalë dhe i kthejmë her pasere, her nga njëra anë. Po, duke i kthyer, ju e përfitoni këtë. Këtë ngjyrë, këtë rezultat, të shihen në mënyrë që edhe brënda ato të jenë të skuqura. Unë që mos të vënohem, sepse dua të jem për ta gatuar recetën me kohë. Pra fillon dhe shkrihet djathi që kemi brënda. Një sekondja. I kryesh një shtrat apo t'i mbulosh me salsa? Atëherë, unë bëj një mbulim. Është e trash. Okej. Okay. E marrin dhe gjithë shijen e salsës që u gatua. Edhe pak. Pak qep të njoma. Shfar. Pak o sfare.